Parashikimi i motit mundësohet nga Grupi Eurosik. Siguroni dhe mbroni investimin tuaj të jetës. Më qetësoj Gaviscon. Gaviscon, trajtim për simptomat e refluksit gastroezofagial. Përshëndetje miq, takojmë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin evropian sipas Meteoal. Mbetemi në ndikimin e vlerave të ulta barike, duke bërë që moti, vranët dhe rreshtet e shiut të dominojnë kushtet atmosferike në territorin shqiptar, ku më të dukshme rreshtet do të jenë në veri dhe në qendër të vendit me intensitet lokalisht mesatar, ndërsa më pak rreshtet do të kemi në jug të territorit shqiptar. Këto kushte të motit do të mbeten gjatë gjithë ditës. Temperaturat ulen sërish në mëngjes dhe mesditë, duke luatur vlera ditore nga 3 deri në 20 gradë. Era do të frymë mesatare dhe e fortë, me shpejtësi 45 km në orë dhe kryesisht nga drejtimi veri lindor, dhe përpasoj në brizhe gjenerohet dallgëzim deri në 4 ballë. Por si do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërme? Zhvillimi i shëndret të presionit të ulët atmosferik në gadishullin Apenin, me ndikim deri në vendin tonë, do të kushtozoj vranësira dhe rreshtje shiu në pjesën më të madhe të vendit. Këto kushte atmosferike mbeten gjatë gjithë ditës, megjithatë, her pas here do të ketë intervale me kthjellime. Temperaturat ulen gjatë mëngjesit dhe mesditës, duke luatur vlerat minimale dhe maksimale, nga 1 deri në 19 gradë. Era do të frymë mesatare dhe e fortë me shpejtësi 55 km në orë dhe kryesisht nga drejtimi lindor dhe përpasoj në brizhe gjenerohet dallgëzim deri në 5 ballë. Për ditën e nesër me rajoni Ballkanit dhe brizhet e Egjeut vjen me vranësira dhe rebeshe shiu. Po ashtu, Europa lindore mbetet me motë vranët dhe rreshtje dobore, ndërsa kthjellimet dominojnë Europën veriore dhe ato perëndimore. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë jemi nesër. Është në dorën tuaj të ndaloni për hapjen e COVID-19. Të bashkuar dhe të vendosur do mund të mposhtim. Grupi Eurosig Insig, gjithmonë pranë nevojave tuaja për sigurimin dhe sigurinë tuaj edhe në këto ditë të vështira. Telefononi falas në 0800-2004. Zoti i bekoft shqiptarët. Përsëri ke djegje stomaku? Provo Gaviscon. Gaviscon? Po, Gaviscon. Nxito, ai ka nevojë për ndihmë. Gaviscon qetson djegjen tuaj të stomakut në 3 minuta dhe ky efekt zgjat deri në 4 orë. Si ndihesh tani? Vërtet që ndihem shumë më mirë tani. Më qetësoi Gaviscon. Gaviscon, trajtim për simptomat e refluksit gastroezofagial. Përpara përdorimit lexoni me kujdes udhëzimet për përdorimin dhe konsultoni me farmacistin ose mjekun tuaj për rreziqet ose efektet e padëshiruara të mundshme. Ti mund të ndihmosh në frenimin e përhapjes së koronavirusit, për të mbrojtur veten dhe të tjerët. Lani shpesh duart me ujë e sapun për të paktën 20 sekonda dhe përdorni dezinfektant. Gjithmonë vani shami letre me vete për t'i përdorur për kollën dhe teshtimat. Hidhni me njëherë në kosh shamin e letrës pas përdorimit. Përdorni këndin e bryllit kur teshtini. Mos prekni me duar syt, hundën dhe gojën. Se keni udhëtuar në një vend të prekur nga koronavirusi dhe keni temperaturë, kol, vështirësi në frymarrje, telefononi urgjencën kombëtare në numrin 127. Gjithmonë ke dashur më shumë kohë për të qenë pranë tyre, të ndash të qeshurat dhe vështirësit. Digicom ju sjell një muaj internet dhurat. Qëndroni me njëri tjetrin. Shioni çastet me veten me internet 3 herë më të shpejt për vetëm 1490 lek. Digicom, të vetmit me 100% fibër optike. I kujtoj plot nostalgji ato mëngjese kur gjyshja ime më thoshte do të bëjnë Nokia një kokove. Tashmë kam një lajm të mirë për ju. Në Grabian të Lushnjës, plot 12 hektar tokë të mbjella me gjelbrim dhe me ullinj janë në dispozicion të tpulave vetëm për të prodhuar vezën e fshatit natyrale.
siguria e këtyre vezve qëndron jo vetëm tek kontrolli shëndetësor i shpendit, por edhe tek kontrolli i ujit që ato konsumojnë gjatë ditës, përveç se ushqimi që është krejtësisht natyral, ajo që duam më së shumti për këtë cilësi veze. Të vezës kokove. Më kod pyres Nissan dhe i këndej për çmime dhe cilësi. Nëse i doni bashk, i gjeni vetëm tek ai, vetëm tek Sinani. Vjen, gjen, blen e kursen. Eja në autostradën Tiranë-Durrës, kilometri 26. Cilësi dhe garanci, tek Sinani.